Opinioni publik është njohur ditët e fundit me një nga aferat më korruptive të qeverisë Edi Rama, që në fakt Partia Demokratike ka denoncuar që shtatorin e vitit kaluar. Bëhet fjalë për projektin 260 milion euro të rrugës prej 17 kilometrash Shmilot-Baldren. Deri tani qytetarët dinë që do të paguajnë 16 milion euro për kilometër, por dokumentat që ne do të paraqisim sot tregojnë se vlera mund të rritet duke kthyer kontratën në një skem korruptive. Afera është pothuajse e ngjashme me aferën e Unazës së Re, ku 1 kilometër kushton 20 milion euro. Ndryshimi në rastin e Milot-Baldren është se në grabitjen e radhës nuk u shpik një kompani me dokumentat falsifikuara, por qeveria ia dha kontratën e partneritetit publik-privat me ofertë të pakërkuar një kompanie të vogël që zyrtarisht është në pronësi të një ish deputetit Partisë Socialiste Agim Kola. Është detyre prokurorisë të zbulojë përfituesit e vërtetë dhe tregojë se deri ku është i përfshirë kryeministri i vendit në këtë aferë mafioze që u grabit shqiptarve miliona euro. Për të kuptuar skemën mafioze, duhet shpjeguar së pari kostot e këtij projekti. Në buxhetin e vitit 2018, ky projekt u parashikua me 113 milion euro. Më pas, tenderi u hap me 50 milion euro më shumë, duke e çuar vlerën në 161 milion euro, duke lënë mundësi që në dokumentat e tenderit që kosto të shkonte më shumë. Në kontratën e depozituar në parlament ditën e enjta, vlera shkon në 216 milion euro bashkë me të vëshën, do të kushtoj 256 milion euro. Por kjo nuk është kosto përfundimtare. Ashtu si që tregojmë sot në tabelën e përgatitur nga Ministria e Financave për kostot e projekteve të partneritetit publik-privat, vlera totale që Ministria e Financave ka llogaritur, nëse e vini re me kujdes, me pagesë prej 11 vitesh që fillon vitin 2021 deri në vitin 2032, është në total 36 miliard euro plot 295 milion euro. Pra shteti shqiptar ka lënë hapësirë për këtë kontratë deri në 295 milion euro për t'u paguar. Kjo rritje skandaloze e kostos së rrugës do të bëhet me një vendim parlamenti. Kontrata që është depozituar në parlament dhe kontrata që do të miratohet nga parlamenti i legjitim, lë hapësirë që me kërkesë të kontraktorit gjatë punimeve kostot të ndryshoj, dhe këtë hapësirë e lënë në nenin 35.2, ku thuhet që të gjitha kostot shtes, kontraktori bën një kërkesë Ministrinë e Financave dhe përballohen nga Ministria e Financave, ndryshe nga kontratat e tjera të ngjashme koncesionare që konsiderohen si kontrata me çelës ndor, ku e mban kontraktori përgjegjësinë dhe riskun. Pjesë e kësaj skeme mafioze që sjell kosto shtesë buxhetin e shtetit është dhe moneda me cilën është firmosur kontrata. Ato nuk janë në lek, por janë në euro, duke krijuar edhe një dëm shtesë për buxhetin e shtetit dhe një risk shtesë që do ta mbajë poprap buxheti i shtetit. Është e qartë se kushdo që ka ideuar dhe konceptuar këtë projekt mafioz sot duhet ishte para drejtësisë. Në lidhje me tenderin, në tetor të vitit 2018 u shpall tenderi me vlerën 161 milion euro dhe mbas shpalljes së tenderit është bërë përsëri një rinegocim që rriti vlerën e kontratës. Vlera plot e kontratës e tenderuar, sipas asaj të depozituar në kuvend, është 213 milion euro, pa garë, pa transparencë, pa përcaktuar absolutisht asnjë kusht për konkurrencë të hapur dhe hera parë që ndodh në historinë e kontratave publike. Kjo kontratë duhet ishte tenderuar me vlerën e plot të punimeve dhe për vlerën e plot të interesave dhe kredisë bankare që po merret me 5%. Kjo është kontrata e parë që tenderohet me vlerë më të ulët se sa zbatimi i saj. Dhe ndonse e tillë është nënshkruar nga qeveria se do t'i paguhet kompanisë edhe pse kushtet e kontratës ndryshojnë në kurrizë të shqiptarëve. Kjo kontratë e përfituar nga firma ANK, e zotruar nga Agim Kola, si ofertë e pakërkuar është ndër të vetmet që mund konsiderohet interaktive, pra me fjalë të tjera, sipas kësaj lloji kontrate, shteti shqiptar detyrohet që të përgjigjet kërkesave të firmës në mënyrë të vazhdueshme, sa herë që ajo sjell kërkesa të reja dhe situacione të reja, sa herë që kjo firmë has në vështirësi në kryerjen e punës ose kostot e saj rriten, sa herë që ndodh një parregullsi
në procedurën e zbatimit të projektit, shteti është i detyruar që të pranoj kërkesat e saj. Kjo formë e re mbrojtje që shteti jep mundësinë të kryej investitori është një risi në lëmin e abuzimeve. Kontratat të tjera të ngjashme, të tenderuar apo nga qeveria, megjithëse kanë qenë abuzive, megjithëse kanë qenë korruptive, përsëri nuk e kanë pasur këtë nivel mbrojtje për kontraktorin. Aspekti tjetër korruptiv lidhet me shoqërinë koncesionare. Ky propozim i pakërkuar fitoi si i tillë duke qenë bashkim operatorësh, më saktë ndërmjet kompanisë ANK SHPK dhe Bardh Konstruksion. Kjo e fundit është krijuar në fund të vitit 2018 me kapital 100.000 lekë dhe do të merrej me projektimin, ndërtimin dhe mirëmbajtjen. Ndërkohë që siç tregohet edhe nga ekstrakti historik i shoqërisë, shoqëria në fjalë Bardh Konstruksion nuk zotron asnjë kapacitet të tillë. Pra bëhet fjalë për vetëm një operator në garë, ish deputetin e Partisë Socialiste Agim Kola. Pyetja që shtrohet është: shoqëria e dytë, pse u bë pjesë e këtij bashkimi operatorësh? Nuk ka asnjë kapacitet shtesë sepse është e sapo formuar. Dyshimi i arsyeshëm që lind është që kjo shoqëri është krijuar për të formalizuar dhe futur në lojë parat e pista një skeme ngjashme kjo me UNAZ-ën e re. Kompania ka aktive 2 miliard lek, 20 milion euro, të cilat nuk mund të angazhohen të gjitha në këto objekt, ndërkohë që deklaron se ka 50 milion euro për të investuar në këtë projekt dhe do të marrë një kredi me garanci sovrane për të ndërtuar rrugën. Kjo kredi, fare mirë mund të ishte marrë nga shteti me interesa më të ulta, ndërkohë që po e merë privati me 5% interes. Për një rrugë që koston fillestare e kishte 113 milion euro, buxheti i shtetit po paguan rreth 3 fishin e vlerës, që mund të shkojë deri në 300 milion euro dhe investime me norma kaq të larta interesi nuk ka asnjë biznes i ndershëm. Një kontratë e tillë është tejet favorizuese për kompaninë dhe e shndron shtetin në çirakun e saj. Asnjë pikë e kontratës nuk garanton palën publike dhe shqiptarët. Përkundrazi, gjithçka është vendosur në favor të njërës pal, duke e shëndruar kontratën në pazar të një anshëm. Kur qeveria lançoi 2 vite më parë programin 1 miliard euro të partneritetit publik-privat, Partia Demokratike i quajti këtë një skemë të pastrimit të parave të pista, duke e ditur që do të arrinim në këtë nivel dhe duke e ditur që asnjë biznes i ndershëm nuk do të kishte këtë kapital në dispozicion. I këtij mendimi ishte dhe Departamenti Amerikan i Shtetit, i cili shprehu qartazisht shqetësimin për këto projekte me rrezik shmëri të lartë. Dhe më pas, Fondi Monetar dhe institucionet të tjera serioze kanë shprehur shqetësim në lidhje me këto projekte. Sot fatkeqësisht ajo që Partia Demokratike parashikoi po ndodh. Ky program po përdoret për pastrimin e parave. Ky program po vjedh dhe po zhvat qytetarët. Ky program ka nxjerr kostot më të larta për kilometër të rrugëve që nga UNAZ-a e re shkonin 22 milion dhe varjojnë të ky projekt deri në 16 milion euro për kilometër. Kjo skem korruptive gjigande, si që tregohet dhe në tabelën që sot prezentoi Partia Demokratike, do të ketë një efekt në vijim për 15 vite. Kjo duhet ndalet me njëherë. Kjo kontrat, në qofë se kalon në parlament, do tjetë subjekti ligjit antimafia, së bashku me një list kontratash abuzive të denoncuara nga Partia Demokratike dhe çdo dëmi shkaktuar ndaj buxhetit shtetit do të rekuperohet. Korrupsioni me ligjet miratuara në parlament, ku kërkojnë mbrojtje për vendimet e tyre, duhet mbaroj. Nuk ka parlament i legjitim që i mbron këto veprime korruptive, nuk ka gjykatë arbitrazhi që i mbron vendimet e një parlamenti i legjitim. I bëj thirrje prokurorisë nis me një herë hetimet, i bëj thirrje gjithë institucioneve ndërkombëtare, të cilat kanë ruajtur stabilitetin fiskal në Shqipëri, FMN-s, Bankës Botërore, Bashkimit Evropian dhe kujdo tjetër që është interesuar që Shqipëria të ecë përpara në rrugën e saj në Bashkimin Evropian, të tërheq vretje qeverisë, të ndaloj me njëherë këta aferë korruptive, sa nuk është vonë, për ndryshe pasojat për këdo që firmos do t'jenë shumë të rënda. Faleminderit.